Heidi Bacit ka postuar foton e prindërve të saj duke treguar kush më ka ardhur mua, ka treguar ajo foton e çiftit, i cili duket mjaft simpatik. Ajo ka treguar se ka një marrëdhënie të ngushtë me prindrit e saj, e sidomos me mamaj që duken se janë si motra binjake. Ajo ka treguar gjithashtu se prindrit ndodhen në Tiranë dhe kanë ardhur për të vizituar vajzën e tyre. Nuk e di nëse do ta marrin vajzën me vete apo jo, kjo mbetet për të parë.